Kam fitu lojën! 5.5 kile kam rënë, edhe vitaliteti më ka shku 20 vjeç. Ta! Ja, ku i ka? A më erë tash, a? Ja! Shqipe! Faleminderit shumë! Madre mia. Kam një javë që vetëm çaj, vetëm fruta, palestër edhe asnjë gjë tjetër. Plus vitamina që i kam marrë ekstra nga vllai madh për punën e shëndetit tim. E 500 gram doj pastaj. Bro, mos. Tani, vitaliteti, s'po e them sa kam qënë, po më ka shku mosha 20. Hajde, edhe plus, kalorit i kam zvoglu, po masën muskulare e kam shtu. A s'ke gjetë loja si Qisa kam kapitena? pas? Bravissimo. A nuk e loja? Labi, Kush? Të lutem kontrolloj Kjo është për kush fiton lojën e kapitenit. Jo, bë, rren për kjo. Sa po e fitova lojën e kapitenit, përgatitu një shtëpi për javës tjetër.